më të prekurat komunës së Klinës nga vërshimet e ditëve të fundit. Pra, sipas banorëve këtu, rreth 80% e familjeve janë detyruar që t'i braktisin shtëpitë e tyre dhe janë strehuar në për të afërmit e tyre. Këtu pranë Vetës kanë vetës bin. Binak Sylaj, i cili është edhe drejtori i administratës, njëherësh edhe banor në këtë lagje, që do të na tregojë për më shumë rreth vërshimeve këtu në këtë lagje. Përshëndetje, zoti Sylaj. Përshëndetje edhe për juve. Atëherë, si është gjendja në lagjen e juaj nga vërshimet e fundit? Që thëmë të drejten, gjendja është jashtëzakonisht e rëndë, për arsye se, si që thatë edhe ju, është një ndër lagjet më të prekura nga këto vërshime, pese mahet men edhe nga njerës të më shumë, këto reshje nuk kanë ndonë ndë njëherë më parë, së kërë kësaj radhe. Fal një angazhimit e sukseshëm të kryetarit të komunës të Klinës, mbrëmje të cilën ka ndodhë këto vërshime, po mos të ishte ai me angazhimin e ti dhe personalisht bashkërisht me krejt stafin e komunës, kjo lagje do të ishte edhe më e rëndueshme për shkak të mbi ngarkesës së ujit që kishte këtu, por me ndërhyrjen e kryetarit të komunës dhe të ekzekutivit janë bërë disa ndërhyrje ku është bërë shkarkimi i ujrave dhe lagja si lagje tashti po frymon pak më ndryshe. Megjithatë, ka familje të tëra që ende nuk janë vendosur në për shtëpitë të tyre, po janë të afërmit të tyre. Pikërisht këtu ku jemi, kemi 4-5 familje që ende nuk kanë mujtë të kthehen në vatrat e tyre dhe në shtëpitë të tyre, për shkak të dëmeve që ju ka shkaktu, që ju kanë shkaktu nga të reshurat, dhe tani për tani janë të mundu me maksimumin e tyre që të bojnë disi ndonjë ndërhymje në për shtëpitë të veta që të mund të i kthejnë familjarët e tyre. Këtu pam, do më thanë, të kjo shpia mra panesh, që banorët këtu janë duke pasruar shtëpinë e tyre, a janë duke pasruar të gjithë banorët, apo është duke ndihmu diçka komuna rrëdhë kësaj? Për pastrime dhe për gjitha këtu janë të angazhu të gjithë veç e veç, të gjithë familjarët dhe të afërmit të tyre ka ndihmës nga format e ndryshme të afërmit dhe familjarëve, janë mobilizu të gjithë për arsye se janë të prekur e gjitha shtëpitë. Gjitha shtëpitë që janë të banuar në këtë lagje, të gjitha janë të prekura nga këto vërshime dhe kanë dëme të konsiderueshme. Andaj, ne si komunë, fal kryetarit, janë angazhuar ekipet të ndryshme për vlerësimin e dëmeve dhe pikërisht në këtë lagje është startu që ato komisione e kanë bërë verifikimin, i kanë marrë shënime të gjithave dhe jemi tashti në procedurën e vlerësimit të atyre dëmeve dhe konsiderojmë që janë jashtëzakonisht të mëdha. Buxheti komunal nuk ka mundësi që t'i përballojë këto, po shpresojmë në vizitat që kanë bërë pikërisht edhe nga qeveria e Kosovës, be shpresoj shumë që do t'ju dalin ndihmë këtu në qytetarëve dhe besoj që do të sanojmë këto farë dëmë që kanë shkaktuar. Më herët tha që nuk ka pasur vëshime në këtë lagje këtu, atër pse po mendoni që pikrisht tash ka ndodhur vëshimet dhe keni pas dëme? Nuk e thash nuk ka ndodhur vëshime, por nuk, për mosave të tila nuk ka pas. Ka pas vëshime, po jo të këtë në për mosave si s'ka ndodhur në kësaj radhe. Në intervenimet që janë bënë në përgatitjet në trasen e shtratit lumit Klina, kanë ndihmu po sërish shumë që deri me tani mos të ketë vëshime, po asë shumë ka pas të reshura që nuk ka mund të përbaloj kjo shtrati lumit dhe është ka vërshu në të gjitha anët. Kështu që mendoj që me një angazhim të gjithë strukturave, po ashtu i falenderoj edhe angazhimin që kanë bërë dhe kompanit, që nuk kanë kursy kur zhë mbrame në asaj nate, para 4 ditve, dhe më falë angazhimi tyre, kemi kalu ma mirë, pak sa kemi mujtë me pas edhe pasuja edhe në njerës. Faleminderit shumë, zotë.